Konkretisht, a ka vehabizëm Kosovë? Dëllëm të ashtë vehabizmi, Allah i liodh në kanë. Me këtë tërmë, liodh kryt në kanë, dhe me bo me vetë rënë, pejteje për pjetë rënë, që ka vehabizmi ty bëndin me kalëcu? Si interpretoni? Që qa? Kusha vehabizmi? Ska behane, ska tërmë. Të onë veç ka dush, veç edhe mu me të drejtë, mu përgjit që ka du. Sigurisht, është drejtë, e drejta juja nuk do të ndikojmë në përgjigje. Edhe mu më dha ku, edhe të drejtë. Ata që e thëmë zemër, edhe Allah, që atë kemë prodhë, sot këtë mundësi. Ata që e kemë zemër, edhe mendin e e themi. Falë zotët, ne nuk kemë diçka që e kemë rana edhe jashtë e që së më këndër tënë. Ja. Ndo shta kjo është një prishkaqeve që ka pakja kom pa në thoi zashirën, sepse o nuk ditë ha me dy tri lukë. Keni drejt për drejt. Jaj, asë nuk ditë jemi dy tri ftyra, harro derin kiamet, asë nuk ditë lavdrej nërsy e masysht keshe, harro edhe atë derin kiamet, e jo pasha zotë. Që këtë që jam, vazhdejt jem, deri dest atë kej zotin tem. E lësë Allahon, para ti t'jemi sinqert, e të ajt jemi mirë, e të arruj fejnë tina, e të mundohëm njerëzit, mi qunë gjenetoj motër, a ka dhërat më të madhe, se sa më bosh kaktar, unë e di që këtë dënja në rrej njerëzit, një numëri tyne, edhe më rrej në mu me emën, edhe mirët se ke këto, hoxha me i përfolur, apo për me të përfolur, e koko në, ka në që më rrej, a besen që nuk e rrej une? Pse, nësë më pyj, përgjegja thjesht është, s'po du mika sa që të e këthejmë të vahabistat, të vahabizm, pse, se që thëmë kë, nuk e një qëllimin të. Kë kujtën që ja une, s'po di kur gjo, ja une jam i shitëm, ja s'ka të bëjnë ato në botës kur gjo tjetëra jem bashkë altë mija që pe thamë, andaj, kë nuk për një realitetin. Dhe e njëta ka ndodhë në pejgamber të zotit, andaj pësën e që ditëm. Isen Alehi Selam, dashën në zotit, qëka i bënën? Pejgamberin tonë, Ibrahimin dashën në zotit, baba e vetë, toj motër, baba e vetë, nana e vetë, lërë më të tjertë. Tha një kë oj, unë njërë se kjo, bab, onë e përdi që asë përdi në ti. O, birë, api lente ato pralla, apo të myti gurë, apo të gurëzaj. Dere sa, mreti pushteti, pushteti, se gjithë mu pushteti, i ka shtihë mund të përfejë, dere sa pushteti, murë vendim, me hodhën zjarë. Por kjo nuk e dëvijaj rrugën e vetë, nuk e lëshaj. Sepse dënë të ozat, këta nuk përdi. Nuk përdi. Edho në thëmë, Wallahi nuk e din. Së një avdo të miren. Pse mësë përlypi lek, mësë përlypi emen, mësë përlypi pozit, që ka lypane? Një jetën tem, asë një pozit të këmërku, kur letra për pozit që të kënë s'kam. Asë bindu deri des nuk qesë. Asë kanë dëdej për dëpëtet, asë kanë dëdej për do një farë partije politike, asë kam qenë kur, asë kam e kanë deri në kiamet, asë kanë dëdej për post masin islame. Asi lakmej miftis në postin e tina, asi lakmej kretarit qtetit, asi kërmisi kërkujnë, lakmej një njeri u cili ka vlera dhe pëndëm për të mirë në vatan dhe të vetë. Qatë njeri dune? A është gazetar, a është bujk, a është zejtar, a është intelektual, a është ekonomist e politikanit tjere tjere, në qatë fushën e vetë kom qef me po ka esë për para dhe ka pëndëm për aheret që ka me dek. Pasha zoti ka me dek. Kime dek, nashtë Ramazani funit për mua, për ty e për të tjertë, për dikon, po? Jo, inshallah. A një tjetër, po? E tjetër, dikur kime dek? Po, po. Ti këthemi pëjtjes. Ti këthemi të vehabizmi. Qëka është vehabizmi? Një njeri, një intelektual, një hoqë, i cilë është qua e to një reformator, ka e to dikon para 200 vite, para fërës është të pak diqka, i cili e ka pa gjendin e popullet vetë në Arabin qëndrore, në Arabin Saudite qëndrore, e ka pa gjendin e popullet vetë begi të devijuar nga qështjet fetare, dhe është përpije kur është munduar me i afru me i këshëllu njerëzit, por fati tina i mirë, jo sikur tek ne shtetit me të ngrizhak me që burg, po shtetit ka marrë nga dvetja te. Dhe ka thonë, a i mirë i prinsë ka pasem në Saudë, i ka thonë Mohamed ibn Abdul Wahhabit, të masi orator dhe ki prestigj, ki imazh të mirë, ki emën të njerëzit, a bën të bëjmë i bashkëpunim bashkë? Çfarë është ai? Ti puno për fe, ama më përkohë dhe më për politikë. Për shtë ka që ndasht të tonë të me bërë. Më thonë qëre, ju i deni paka shumë vjetë e kuqën shtetë tonë. Kosova shtetë islam nuk bëhat. Kosova shtetë shirat nuk bëhat.
qa se di juna, kanëve me tregu mua, heshtë më tha që ti nuk bëhën ta, a filan, në kanëve, kërë është më kalëzumë, e di atë mësejle, e di, ama aje din, dhe onë e di, se ti ki drejt më falë, ti ki drejt më agjeru, ti ki drejt më vesh që shdush, pa flasën shkona fetare, gjithë më ngona fetare, thot, po, ato ti la ty, vetëm se ti me gjematin tënë, më ndihmu për shtetë të burë, nëse fjala për më da me lip ndihma, më salderizu për njerës. Kujna i beset publë në shumë se hoqës? Ledel cilë dhe politikan, ledel se cilë dhe pravaje, se pravane, le të lip ndihma për popullit, për një objekt, për një projekt cilë ndush. Dhe ledal unë, në onën tjetër, e të këshyrim cilë për më lidhë ma shumë, se qka ka këtu? Ka së një më hoqë, më së në gjinja. Pra, bashkë me që shtetin për para, ojë motër, bashkë, priftat, hoxëllartë, intelektualë, historianë, mësusat, politikanë të kanë venë e vetë. Bashkë me që fejmë për para. E tash, a ka vehabizim Kosovë? Tani, ata dhëtë kanë ponu bashkë, dhe është dikur, natërështë është gjenu shtetë Saudit, dire sa formu shtetë Saudit, me emrin Saudit që ka sëtë, dhe ka vazhduhe, natërështë emi ti tjetë, një ylli, që e qmoj njerëzit shumë në Arabi Saudite, por, onë 15 vite sakt, nejta në Medinën e bekuar. Kur njetë mu, asë në këmë urdhërej kush, asë në këmë thakush, asë me qef, asë me zërë, dhe nëse nuk kemi sinqerë, na kemë shokë që me ma dëmantu këte, se nuk kemi vetë që. Qka përmbohën vehabizme? Kur njetë nuk më famu kush që reqa, ti ka arë këtu, dhe na jena vehabista, dhe këtë libre të vehabizmit, dhe të në përhap të këti di, kur që? Nuk ka ndodhër kjo? Asë ka ndodhë, asë ka ku gjo. Ska ku gjo heqë. Por, për me i teketu njerëzit, pak si matë veçantë, thujen vehabista, thujen ekstremi, së kurse, milloshit, njëjtë të nxalë që bejke me shqiptarët pësuhu. Qa thekaj? Këta e në separatista. Dikur, këta e në redentista, se o lalë të tha separatista, të nërrojnë pak i redentista, dikur, këta e nacionalista, dikur, këta e në shqiftare, e ku ta dio në ranë, dhe i saj murtejkët edhe i një ranë, bam, kërë në zonë në udhe, i mjëjtë pat më kalkejt, më steqizu të Amerikën. Hajgarë, më zbëme njerës. Këto që vehabizmi dipë se flitet për te. Nuk dipë se flitet për te. Ty, bënd dipë se flitet për te. Këtë. Të gëfërsh për diqka, dhe të me pas bazat qka është. Njëjtin pyti mua kanë parashtruar, e besan, pëthëm për herët parë, edhe hetust. O, zëtëni. Po më vjekesh, ati se këmë thonë, por vetë me vete, i vëgëriti më vlerësu mua, Allah në gjenet qëftë. Ti po më kalë zëmu, që kanë cilën hoqë për cilën edhe vëshkë e për cilët marra, për që për të kalë zëj pra. Unë më për gjëllarët vjetër, që 12 shekuj, 13 shekuj, 14 shekuj, sepse Koranoteka, bërë në thamë bibliotekë, por aty Biblia s'ka ka Koran, apo libraria, Islame, është me pasarën botë. Përmi 5 milion arhiva dërshkrimi neve në kanë ardhur, duke përjashtu miliona arhiva tjera që ndjegu për luftave të tatarve, luftave të krizatave dhe luftrave tjera dhe fatkecive në terore tjera. 5 milion arhiva në kanë ardhur. Ne jena e vetë mja fejë, që së librat unë kërë kam shpitem, e që falë zëtë këmë librari, besoj shumë të pasënë, do shtë të matë pasënë në Balkan, apo në Kosovë të Shqiptartë, falë zëtët, kam libra që 1200 vjetë shënuara. Dhe e kuptoj të mëmë, Thelbin. Qysh e ka kuptu, a i kërë ka shënua tje. Andaj në kam nevoj më këthijun e të asë Abdul Vahabi, asë të filanës, të s'kam nevoj më këthijun e ta, unë e këthejna në burimat, unë e piju i në kru. Punja qa qka që kam, bërë, alhamdulillah, për zote, qa qka që kam.